أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسنى وعلى صاحبه أجمعين. فلندريب أدى تقيمة تقول الله وكريوس تجسيس إتنا نمنام لذين اكتا ترموني مبدودي بر جوشن تون تندرور صوص عبدية كم اندرين اكنا سيد شسوت نغندرور حفيزي اندرور مصطفى يلمون që ka shërbyer në xhamin e pasuçanit 5 vjet. Allahu i madhërushëm e nderoft me gjithë njerëzit e kësaj bote dhe bote tjetër dhe ja e pasuroft në rrugën e hajrit, në rrugën e drejtë, ashtu siç ka shërbyer në këtë xhami ton. Allahu i madhërushëm e shpërblet me gjithë njerëzit e kësaj bote dhe bote tjetër. Në këtë ceremoni me vlutit do fillojmë inshallah me leximin e Kuranit familjar. Dhe inshallah do ja japim fjalën hafizit të ndërruar me ceremoninë e mevludit. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu alladhi مفخري موجودات محمد مصطفى صلوات بسم الله يمنينا زوتي تثم برج كمي جيثا بوت كورت في امنينا الله وكوش دو تشتثون كولاي باهن جيثا بون كورتثون تيشتا امنينا زوتيت بار جيث وفون اكيبت من قوت نكيرينا تبون Për gjithë nefes Allah të thomi mëgda me këtëmen Gjitha pot bahen të ma Edhe një njeri me ashk Allah të thom Gjunaheti derdhen Allah kur të thon Emnin e pasht pëhet pacha i që të thonë gjithë muradve, a jarina i që të thonë.
Ani maşka mnine zoti tasam edhe tu i qa mun me lota Allah të thom. Let na bejne ve rahmeta i padisha në gjunahet që na i fal a i illa. Gjithë dunjaja nuk ka qënun, a i ka qene ka jere, di se ka vamun me qen. Nuk ka qënun gjin as insan, as me leqar sheqursa, djeli as han, as nan feleq. Gjith një toka urë dhe no a i ka ba me të qënon, një të gjithi kra ka ba. Nja si zotit është aj që sas nuk pi dhe gjumi aj, kur nuk ka as vend që ri. Kush do të thras për Allah me u gjot, gjithimon sa do që sho, fim në nëshef që ka punoj. Perëndina do të shofim ma hire, zoti është një, aji që kërkos ja pëngjet. Fjali për me gjatë në haqet nuk ka, zotin një është, ishtë do kënor tëk nuk ka. Sa e mundon me u kalzu dhe rinkja me të dhe më shkuro, dhe ti më ba mëre qep. Halli o si ka me qënun ahiret bi gjunah qar ve zoti baft merhamet. Edhe na beft pejgamberi shefat e nime ash letë bejme Allahumma salli ala